falderimi i takon Allahut dhul gjelal, i cili na ka dhonë shnet, edhe me atë shnet kemi ardhë në gjami me madhnu Allahun ati në e kosh për falë. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, i cili është jerneki i burit më të mirë në sipërfaqen e tokës, i cili na ka mësuar se çysh me adhuru Allahun dhul gjelal. Dhe jashta rrugës tina, se cila rrugë tjetër është e gabume. Po ashtu këto salavate dhe selame i takojnë familjes tina të pastër, e cila familje ja ka ndihmu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem që këtë nur me qitë si përfaqën e tokës. Këto salavate dhe këto lutje dhe këto dua i takojnë edhe shokve të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, të cilët këtë din e kanë kapë me një kapje të fort dhe e kanë përcjell dhe ka arë tërë të na gjenerat pas gjenerate. Po ashtu këto salavate janë edhe mbi ne, të cilët kemi dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është i dërgumi i fundit i tina. Po thotë Allahu dhul gjelal Kur'an, inne dine inda Allahil Islam. Dini apo feja e vetë me të Allahu dhul gjelal e pranume është feja e Allahut apo është Islami. Ademi alayhi salam akon musliman, Idrizi akon musliman, Nuhi akon musliman, Isa akon musliman, Musa akon musliman, e i fundit piktinve pejgamberve është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra të gjithë pejgamberët e Allahut dhul gjelal musliman janë kon, ju kanë nënshtru kujna Allahut atina i koshmi fal. Pra të syrë, pra se cili njeri i cili ju nënshtrohet Allahut është musliman. Për këta syrë, po duhet me tregu një shkrim e lexovat një shok i tem të Mitrovicës, në shumë një ekspert i madh, e kishkajt një dert, një hall me shok të vetë. Thot u zateta me një ekspert gjerman. Edhe kje ekspert i gjerman në moshë, jo i ri, po plak, i menqëm shumë edhe ekspert, i marë. Thot, a ban me ta parashtru një pytje? Thot, po urdhno. Qysh ashtë e mësh me Gjermaninja, se ti Gjerman, luftën e parë botënore u shkatëru total, për 30 vjetë u bon super fuqi. Luftën e dytë botënore apet u shkatëru total, apet për një kohë shumë të vogël u bon super fuqi. Apet deshtin me shkatru qëtaj me euron, apet dul pi krizës, apet për bonhët super fuqi. Thot shumë leta kjo punë. Thot Gjermania ka shumë eksperta. Shumë eksperta ka Gjermania. Edhe këto eksperta të cilët dhe thot janë të na, gjithmonë kur kemi kriza, i mledhmi edhe punt i lojna në durët e tinë. E ato qysht vendosin, na shkojna për mas. Nuk i thojna pse ja qyshja tekja. Ja, ja, qështu e kanë vendos, na i shkojna për mas, edhe dalmi pi krizave. Kjo formull e këti burit menqëm, këti Gjermanit menqëm, ashtë formull e Allahut edhe formull dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po për fat keq, na muslimant nuk pëdojna me u menqmu. Nuk pëdojna punët e tona milion në durët e ekspertave. Po se cili munohet mu bo ekspert, e kur të bonhet dhe thot se cili ekspert, atërë bojna na shumë gabime. Pra të arsyje, po shohëmi se janë paraqit disa gabime, të na duke mos i konsultu ekspertat, edhe pastaj këtë dunjoja qohet kundra muslimanve, a islami nuk ka i tilë, edhe ekspertat e islamit për atë punë nuk kanë folë qashtu që shashtë praktika sot në dunjo. Për këtë arsye Allahu dhul gjelal për në mësonë në Kur'an edhe për thotë, walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minat, ata të cilët i bojnë zulum muslimanve edhe muslimaneve, bi ghayri maktasabu, i bojnë zulum ama nuk e kanë merituar ata zulumin. Se ka dhe njëhet ban dikush zulum, ama e ke meritu ti vet, ama janë të të bon zulum, ati se ke meritu atë zulum.
فقد احتملوا بحتانا واثما مبينا. كتان يرز تطط اكان مريتو نهضنم تمال تا الله ذو الجلال اذا اكان مريتو ندنم تمال تا الله ذو الجلال. الله ذو الجلال نمبروفت prej zulum qarve edhe pi atimre të cilët ju bojnë zulum muslimanve nemën dvet, jo nemën dinit as nemën të ekspertave dinit, por nemën dvet. Zulumi i parë qka është vrasja e njerëzve. Thot Allah dhu gjilal Kur'an, men katele mu'minen, kush e vret një musliman, ha? Kush e vret një musliman, dënimi i tij çka është në xhehenem për gjithmonë, Allahu dhul xhelal na ruajt. E sot kemi në mes të muslimanëve të cilët mundohen me vrarë muslimanët pa kur një çfarë haki, pa kur një çfarë zulumi, veç pse ata ju kam te kryje që shtu me boa dhe bojnë, po të ta dini se atyre dhe thot nuk ju shkon të gatë. Për shka? Për atë asyje se Allahu dhul xhelal me gjuhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam po thot men ada li waliyan faqad adantuhu bi harb, çaj i cili e vret një dashamir temin pa hak, unë i kum shpall luftë atina. E kur Allahu dhul xhelal i shpall luftë dikujna, ai nuk mundet me fitu Allahu dhul xhelal, gjithmonë është i humbur, Allahu na rujt. Grupa e dytë mas këtyre vrasësve, disa të cilët i kanë zemrat e vrasësit, ama janë thjesht nuk mujnë me vrasë, dan i kanë, ama zemrën e ka të vrasit. A i ka qef me vrasë, di kanë, ama s'munët. E kur nuk munët qka, atëherë atë mlefin, mrejna, qka i ka në zemrë, e qetë kundra muslimanve. Me shka, me guen e vete. Edhe ka të shkon, këshere këtë kafirin, këshere këtë zulumqarin, këshere këtë tagutin, këshere këtë firaunin, i emërton muslimant me emnat kufrit, i emërton muslimant me emnat zulumqarve, që Allahu dhul xhelal ka përmend Kur'an si çifti firaunit edhe tagut atjer, i emërton muslimant me emnat që ata nuk i meritojnë. Për ata syje për namëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot keni kujdes kur dikujna donë mi thonë qafir, ja kur dikujna donë mi thonë tagut, ja kur dikujna donë mi thonë firaun, ja kur dikujna donë mi thonë haman, ja donë mi thonë karun, ja donë mi thonë dani emën i dani qafirit madh, dani ebu gjehel, ja dani ebu leheb, ja ku e di qka, thot kjo fjale jotja shkadel pigojës tone, shkon ku në qilë, në qilë shkon, ama dirë të qilët janë të mshelta, nuk shkon për pjetë, terin qilë shkon, ama janë të mshelta ata, sa ato qelen me urdhën të Allahu dhul xhelal. Edhe pejgamberi alayhis salam kur ka dashur me shkuë muzatet me Allahu dhul xhelal, ka thon kush janë këto, o Xhibril, Muhamedi alayhis salam, a keni leje? Po, e çelu, hajde le të kapërce. E kur nuk mundet me shku për fjet, çash fjalë ron, kthehet te mas. Kur kthehet te mas kjo fjalë, me kon se për një maç ashtu çish po thu ti, shkon te ai. Po me kon se nuk ka çashtu, kthehet të ti, Allah i narujt. E kur kthehet që Allah i keq të ti, atërë bo ti e qaj qafiri, ti e qaj taguti, ti e qaj kriminali, ti e qaj i keqi, pse se besimi ashtë pun e mësheft. Kur kush, kur kujna nuk mundet mi hinë zemër edhe me pa, a e beson ki Allahut, apo nuk e beson. Të mësheft e kalon Allahu dhul xhelal. E kalon për vetë vetin e vetë, kur dalin për para madhnijës tina, aj e din, cili pineve ashtë besimtar të aman, shka e ka zonë besë Allahu dhul xhelal, edhe cili nuk ashtë. Për atër si Omer radiallahu anhu, ka thonë, nahnu kaumun, nahkumu bidhahir. Na jemi një popull, qka na, në gjykojnë në basë që asajnë, shka e shofmë. Wallahu jetë e welle sëraj. Dërsa Allahu dhul xhelal, i din punë të mshefta. Zoti do të didin punë të mshefta. Për këta syje pra besimi është punë të mshefta. Qa kina me dhonë logari për para Allahu dhul xhelal, jo për para njerëzve, a na nuk kemi drejt musliman, qaj shka veti të thot musliman, me akuzuna me emnat kufrit, me emnat të cilat nuk i kanë hije një muslimanit. Pse? Se thot për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, muslimanin
me bo të kvir muslimonit me thonë që je qafir, ashtë sukur me vra ata, nisoj. Pse sukur se me vra? Sa ata njerës të cilët janë të prekt për këti lafit, jetojnë me atë laf, tek të erë të sa ta ketë jetën. Nuk mundët me harru se ashtë shumë të laf Iran, kemi thonë dikujna o qafir, ose o tagut, ose o firan, ose kujdi qka, isha Allahu du gjilan në arun. Mas kësajna, vjen një gjuna tjetër. Cilë janë ki gjuna? Me ahongër dikujna pasunim pa drejt. Dhe thot e para me vra, e dyta me akuzu për mos besim, e treta me ahongër pasurim dikuna pa drejt. Ne udhu billah, qish mundët muslimani i ka thonë dikujna shok, ka njës biznis bashku, ndërsa në biznis a e verë. Lëlloj metoda. Halo ma e keqë se kjo, po shof disa prind, vinë edhe akuzohen, apo kajnë dert, o hoqbe, gjali be më ka bon qështu qështu, pe verë shpijen. Nuk muj me kuptu, qish mundët, një iri me verë shpijen e vetë. Shpija jote ashtë ajo, pasunia jote ashtë ajo. Kjo do thot, nuk i ka hije muslimonit. Dhe thot, kur të vere njeri, dhe thot, qasit dhe regje, me verë shpirën e vete, atërë më, s'ka pitina kur gjonë. Kjo s'mundje e keqe, isha Allahu dhe gjelal, në arunë. Po më s'folmi për shpirën e, më s'folmi për biznisin, po veç një musliman i huj në koftaj, me hija tina mi morë një sen, pa drejt, ta dini se, kjo ja ke morë në këtë dunjo, ama keme pagu të Allahu dhe gjelal. Ka thonë për Amiri sallallahu alaihi wasallam, jo malli, po edhe hajvanat, ato shka kanë brina, janë madzoja për më përlasi, i ka brina, të Allah ja ka dhonë, ama e shka s'ka brina, s'ka me shka më mbrojtë, s'ka brina, edhe e shpon, ama në ditën kër dalin për para Allah dhe gjelar, i cilë është sundimtari ditës e gjikimit, kam i thonë, asajna shka nuk ka brina, mere hakim, piksajna shka ka pas brina, edhe masinja atinve kam i thonë, bëhuni dhe, dhe bëhuni. E atëre që ata të cilët kanë bërë zulum, kanë me thonë, ah, me konë edhe na, të ishmi hajvanat, ta kishmi këthi hakin, edhe të bomi dhe. Ja, lejteni i kumë të turaba. Ah, edhe une, sukur, të isha konë hajvanat, mu bom dhe. Ama jo, për të gjehenem. Për shka për atasju se ka bërë zulum. Mas malit, zulumit malit, kush vjen? Vjen për gojimi, o dhezër. E ki pa na musliman këtë në ledhmi, si t'ja nisna, a i ke pabe filan hoxha kishë vedhë, kishë bon që ka që pare. A i qëtëre, a i ke pabe filan i shka mirët me ndihma humanitare, kishë kuj, kishë që filan venin, ja kishë lujt nëmën. Ki qëtëre, a i ke pabe filan, dhe thot, ketë muhabetin e bojnë të kujnat muslimonit. Për shka? Se muslimonit nuk i takon me vedhë. Muslimonit nuk i takon me bon veprat këshia. Se a i shka nuk kam musliman kur ban, nuk e ban muhabet kur kush ata. Se ta i nuk shihën pun të këshia. Po pun të këshia shihën të kush të muslimoni. Po, për fatë keqë, që ketë këto vepra na shka i folmi, me bo me hi me analizu, mi thonë, a e ke pabë me sytë të tu? Jo. Pa e ke dëgju me veshtë të tu? Jo. Pa e konë ti prezent ati? Jo. Pse be vla, po i përcjet këtë lafe, të cilat nuk i ka pa synë jëtë, pas nuk i ka dëgju veshtë jëtë. Se me pas shëria të aman, me konë që edhe sytë të tu të kanë pa, me konë që edhe veshtë të tu të kanë pa, nëse nuk e ki një dost me dëshmu me ty, t'japin të edhe shkopi. Ama shkop nuk ka mo, tërbije nuk ka mo, atër ku nuk ka tërbije, qarshia nuk ban që tërë muhabet. Përveç se, mi borë nga përgoj musliman të cilët mëndohën me bo mirë. Ama qaj musliman, i cilë e ka një përgjëtësi, edhe atë përgjëtësi nuk e qënë, ta man të këtërtin ven, edhe a i ka me pos denim, kur del për para Allahu dhu gjilal, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabijin e tina Muadhin, kur e ka nisë për Jemen, që i ka thonë? Ja Muad, o Muad, i të ki da'wat el madhlum, ki kujdes, pi duajës që atina që ka ju ka bon zulum, se unë ty jam të qu si ambasador, jam të qu e tyje për me atërgu islamin njerëzve, jam të qu ty për me mledhen madhin e muslimanve, e do shta da një kujnë e i merti, pa drejtësi të adisa i ka me bon dua, e kur të bana i dua, qka? Fe innehu lejse bejneha wa bejnë Allahi hijab.
mes duajës tina edhe Allahut perde nuk ka. Në thot, mes duajës që atina shka ju ka bon zullum, edhe mes Allahut nuk ka perde, ajo drejtë të Allahut Dhul Gjelal shkon, pa dalë që ajo qare nuk kanështë Allahut Dhul Gjelal në rujtë. Për këtë arsye, muslimani duhet me urujtë prej këtim me gjunaheve të mdoja. Këtë janë gjunahe të mdoja, nuk janë të thot gjunahe të vogla. Me vra dikan, mi thonë dikujna qafir, me amur dikujna malin, me bo dikan gibet, me gjuku pa drejt, këtë janë për gjunahëve të mdoja. Për ata syje për Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili akon burri ma i drejt si përfaqët e tokës, i cili akon gjukatësi ma i mirë, i cili edhe kur ka gjuku, ka gjuku e me inspirim të kujna të Allahu Dhul Gjelal, pasi që Allahu në Kur'an për thot, ve ma jenë tiku anil hewa, a i nuk fol për hamendjes. Po me gjitha ta, qka ka thonë? Ka thonë, ju vini të unë ankoheni, e unë e duhet me gjuku mes juve, e duhet me gjuku në basë qasajna qka e ndëgjoj prej juve, e nëse dikush prej juve, ka goja ashtë ma kalabëllëk, e unë e në basë që atin me fjalve, i apë hak, ama a i nuk e meriton që atë hak, leta din se e ka morë një copë zjarit në ahiret. Leta din se e ka morë një copë zjarit në ahiret. Sa kemi në kësi rast, avdezër? E bojna sudar kërin, ajde se ka pare kompanija e sigurimit, qëko merë pare sa stakon. Moho dhe një qëfarseni, në zërë bedhe një zvot se që ka që pagu hëtë abukton, si të shekon edhe një zvot si ta kishë për mjekit. Edhe shkojna dhe thotë morë minat hola dhe pare, të cilat nuk në atakoj neve, a na e dina mirë se sa në atakon, qka në atakon, edhe dina na mirë se sa e kina zulume. Ndë njo e ke morë, ama kemi pagu ku në heret atje. Për ata syrë bëstimoni duhet me pas një bindje në zemë. Qila ashtë ajo qka në dalon neve pre jo muslimanve, qka muslimanët dhe thot dalohen me zveti, ajo ashtë se na kur falemi, qka thojna, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Errahman Errahim. Ha? Mas për i herë, e falderojna Allah. Mas i e falderojna Allah Dhul Gjelal, ja përmendna Allahut emnat e bukur. Mas i ja përmendna Allahut Dhul Gjelal emnat e bukur, i thojna qka? Maliki Yawmiddin. Ti o Allah, ti je gjykatësi suprem. Ti je mreti suprem. Ti je komandanti suprem. Kur, në ditën kur dalin për para madhnisë tonë. Pra ta syje qaj që li del për para Allahu Dhul Gjelal, i thot, po, zot, unë i kum bo, kreta. Thot, hecë se ti kum falë. Ama qaj që li edhe për para Allahu kur del, munohet me rejtë, nuk shpëton për para madhnisë Allahu Dhul Gjelal. Për këtë arsye, pra muslimani du të me pas këtë bindje, se Allahu është aj i cili ka mëna gjyku kur dalin për para tina, për këtë arsye, lusim Allahu Dhul Gjelal që kur dalin për para madhnisë tina, inshallah dalim me veprat bukura të mira. Po qaj cili del me veprat këshia, më të këshirë me mashtru Allahun, se Allahun së në mashtronë kërkush. Jo Allahun, vetë vetin tanë së në mashtronë. Vetë vetin tanë, se ti e djefë, se kush je. Për këtë arsye, pra, lusë Allahun Dhul Gjelal me na i falë gabimet. Se nuk ka njerë pa gabime, po mëj mirë është aji cili kërkon falje për gabimet e veta. E kulu kauli hadha, vëstakru Allahi li velekum, wa akhiru davana, en ilhamdulillahi, rabbil alemin.